pa diskutim që jep gjendëri qytetit, është një ndeshje që gjithmonë jep jetë qytetit. Merret një javë para dhe një javë mbrapa derbit dhe shumë javë të tjera mbrapa merren me se si ndodhi, se kush ishte protagonistët e kësaj ndeshje dhe kush t'i japin gjyrimet e veta derbit. Në momentet që ndodhen skuadrat, Tirana vjen me një vrull, duke ardhur nga kategoria e parë në mungesë të derbit, në mungesë të ndeshjeve të rëndësishme dhe vjen për ta realizuar këtë ndeshje në nivelin e saj më të lartë. Dhe normalisht Partizani është në gjendjen më të mirë të skuadrës, ka krijuar një stabilitet në lojë, por presioni dihet mbi ata që ta fitojnë këtë ndeshje, sepse ndodhen më mirë në klasifikim dhe më mirë në dhënë lojë dhe në aspektin e skuadrës, kurse Tiranës i kërkohet pa diskutim që ta fitojë derbin, sepse mungesa e efektive e derbit për shumë kohësh e ka bërë të madhe trysnim të kjo skuadër për ta fituar ndeshje. Që Tirana do fitojë, sepse ka shumë kualitet brenda saj dhe në një derbi do të zgjidhin kualitetet që kanë vetarët. Ne mjafton që pa diskutim skuadra do luajë fort, do japin maksimumin e tyre, por fund fare kualitetet do të zgjidhin këtë gjë. Dhe në këtë javë kampionat që kanë prodhuar, Tirana me vërtet ka pasur probleme në lojën e saj, por në aspektin e lojtarëve është një skuadër që ka shumë kualitet brenda saj. Sigurisht janë emocione të veçanta. Mendoj që të dy skuadrat në këtë ndeshje vinë nga rezultate pozitive. Partizani pasi fitore shumë të bukur me Flamurtarin, ndërsa Tirana pasi ndeshje shumë të bukur të zhvilluar në Korçë që për pak do më thonë mund të kishte fituar edhe pse përfundojme një barazim. Them se të dyja skuadrat e kam vlerësuar, kam të dyja në përbërje lojtarë shumë cilësor, si Partizani, si Tirana, po dhe trajnjerët i kanë shumë të mirë. Skënder Giga për Partizani është trajnjer që ka treguar vlerë edhe me ekipet shpresa dhe si ishë futbolist, gjithashtu edhe Zemaria me Tiranën, që dijem vlerat e ti si ish futbolist, po edhe si trajnje ka treguar që ka bërë një ekip shumë cilësor. Mendoj që dihet një ndeshje e luftuar nga të dy ekipet, dhe për mendimin tim ndeshje përfundon në barazim, mendimi im. Pastaj, çdo gjë ngelet fushës, po them që dihet një ndeshje shumë e luftuar nga të dy ekipet. Ani me fillimin e mirë që ka bërë, është sigurisht që është më avantazhuar, po në derbi gjithmonë ndodhin që ka të papritura që ti mendon se skuadra më avantazhuar ka më përparësi, ndërsa mund të ndodhë e kundërta që skuadra që ka më pak pikë në rënditje mund edhe ta fitojë derbi. Do të thonë gjithçka mund të ndodhë në derbi. Nuk ka rëndësi klasifikimi pasi lojtarët në derbi japin 120%. Do të thonë angazhohen shumë dhe japin mbi atë mundësitë e veta.